نوح الحمام على الغصون شجاني. E në fjalën luft kur e ceka une, islami fjalës luft i thot edhe përpjekjes bubrecit për kokrën e vet, edhe përpjekjeve të bujkët për kokrën e vet, përpjekjet e doktorit për medicinën e vet, përpjekjet e hoxhës për hulumtimet e veta, çdo gjë përpjekje në këtë botë e ka emnin luft, e ajo donjëherë është e ftoft, donjëherë është e vokt, donjëherë është e nxehtë, e donjëherë është e lagt, donjëherë është e terme, donjëherë ka emnin fjalë, donjëherë ka emnin laps, donjëherë ka emnin të menduarit, donjëherë ka emnin të folurit, donjëherë ka emnin të punuarit, donjëherë ka emnin të heshturit, e donjëherë ka emnin të sakrifikuarit, donjëherë ka emnin kurban, donjëherë ka emnin bajram, donjëherë ka emnin shehid, donjëherë ka emnin dëshmor, donjëherë ka emnin jetë, e ma në fund e ka emnin liri, e pastaj e ka emnin mbrojtje, e tani ma në fund e ka emnin gëzim. Gëzim mrenda suazave të gëzimit. Gëzim i merituar, gëzim të cilin Allahu xhelle xhelaluhu e ka konsideru shejtri. E ka konsideru shejtri, gja e fituar, e donjëherë mas kejt këtive e ka emnin andër çud. Mas kejt këtive gjanave e ka emnin andër çud. E kur e ka emnin andër çud, që atëherë ti kur e dëshiron atë e nuk investon për të asgjo, një poet arab musliman tha, terxhun nexha. Sababeti febekani.